Francesca Murati është padyshimisht banorja më e komentuar në mediat roza, ajo ka mbajtur private familjen e saj si brenda shtëpisë, ashtu edhe jashtë, por se rallë herë sot Francesca ka vendosur të publikoj pamjet e ëmbla të një mëngjesi me djalin e saj, dhe duke se modelja e njohur është një nënë e përkushtuar. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.